428.000 m2 tokë në Durus kërkohet të sekuestrohet nga prokuroria pasi dyshohet se është tjetërsuar me dokumentet falsifikuara. Në deklaratën për mediat bëhet me dije se 44 hektare, 8 dynym deri në vitin 2018 ka qenë në pronësi të shtetit, por më pas në to është vepruar në mënyrë të paligjshme. Sipërfaqja ndodhet në lagjen 15, ndërsa janë ndarë në 20 parcela që kanë kaluar te privatët, në rastin më të vogël 12.000 m2 dhe në rastin më ekstrem 69.000 m Në total për shkeljet janë marrë 16 masa për pesë është vendosur arrest me burg ndërsa dy të tjerë janë në kërkim. Po ashtu gjykata ka firmosur detyrën paraqitje për nëntë shtetas të tjerë. Sipas deklaratës për mediat L Xhameta, 58 vjeç dhe D Taulla 61 vjeç akuzohen për mashtrim dhe pastrim të parave. Po ashtu nën akuzë janë dhe shtetasit Akërtusha, 33 vjeç dhe Gjendoci 44 vjeç. Ish drejtori i kadastrës në qytetin Bregdetar L Kadrimi 35 vjeç akuzohet për shpërdorim dhe tyre. Në kërkim vion të jetë MZ 26 vjeq, ish juristi hipotekës, KK 65 vjeq, që ka mashtruar me dokumentet, rezulton se Gjameta ka përfituar në mënyrë të paregull 75.000 m2 tokë, nërsa ta ulla 76.000 m2. Ish zyrtarët e kadastrës kanë lehtësuar tjedërsimin e pasurisë paluajqme.